Apostoli i ditës. Letra drejtuar Galatianëve, kapitulli 4, vargjet 4-7. Po kur erdhi plotësia e kohës, Perëndia dërgoi të birin që lindi prej gruaje dhe që ishte nën ligj, që të shpërblej ata që ishin nën ligj, që të marrin birësinë. Edhe meqense jemi bijë, Perëndia dërgoi frymën e birit të tij në zemrat tuaja, që thërret Abba, Oat. Prandaj nuk je më shërbëtor, po bir, dhe në je bir, je edhe trashëgimtari Perëndis me anë të Krishtit. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 2, vargjet 1-12. Edhe si lindi Jisui në Betlehem të Judes, në ditët e mbretit Herod, ja ca mag nga lindja erdhe në Jeruzalem duke thënë: "Ku është mbreti i judejve që ka lindur? Sepse pam yllin e tij nga lindja dhe erdhëm që t'i falemi." Edhe mbreti Herod, kur dëgjoi, u drodh, dhe bashkë me të dhe gjithë Jeruzalemi. Edhe si mblodhi gjithë kryepriftërinjtë dhe shkruesit e popullit, pyeste të merrte vesh prej tyre se ku lindi Krishti. Edhe ata i than atij: "Në Betlehem të Judes, sepse kështu është shkruar me anë të profetit: Edhe ti, Betlehem, dheu i Judes, as pak nuk je më i vogli ndër të parët e Judes, sepse prej teje do të dalë një prijes, i cili do të kullos popullin tim Izrael." Atëherë Herodi thiri fshehur Azimagët, edhe mori vesh me saktësi nga ata kohën e yllit që ishte dukur. Edhe duke i dërguar ata në Betlehem, tha: "Shkoni e vëzhgoni mirë për fëmijën, edhe si ta gjeni, të më lajmëroni, që të vi dhe unë e t'i falem atij." Edhe ata si dëgjuan mbretin ikën. Edhe ja, ylli që kishin parë në lindje tek shkonte përpara tyre, derisa erdhi e qëndroi sipër tek kishte fëmia. Edhe ata kur pan yllin, u gëzuan me gëzim fort të madh. Edhe kur erdhën në shtëpi, pan fëmijën bashkë me të ëmën, Marin. Edhe duke rënë për dhej u falën atij. Edhe si hapën thesaret e tyre, i pronë ati dhurata: ar, temjan, e miro. Edhe si u tregua atyre nga Perëndia në ëndër të mos kthehen tek Herodi, ikën në vendin e tyre nga një tjetër udhë.